Olha. Gjemi Lismani nga qyteti Ferizajt njihet përmes punës së tij unike. Pirografia, arti djegjes së drurit për të krijuar vepra të detajuara, është diçka përmes së cilës ai shpreh kreativitetin e vet. Jeta e tij kishte edhe kthesa të papritura. Si i burgosur politik në vitet e 80-ta, prapa grilave, ai nisi ta zhvillonte talentin e tij artistik. Sot e ka profesion. Si talent, arti m'ka shku në atë kuptimin. Për herë e kam dashtë artin, o fillore, o shkollë të mesme, në gjimnaze. Mirë po, te pirografia është këtë një histori këtë tjetër, sepse pirografin e kam balafaqu me artin e pirografin së pari herë në burgun e Zenicës, pase atje i kam bajt një 4 vjetë e një muaj. Në të që ndëm dënu në vitet, një mëcine, vitet e 80, shkur 85, 90, jam dalë prej burgut. Atje përveç punës që e kemi pas detyrushme punën, patëm zgjedhje me dy shok për me mbyt kohën shkurt në Tojzër. U përcaktum një aktivitet lirë, dhe. E aktivitet i lirë ka pas disa lloje, por unë me atë shok të zgjodhëm pirografin, sepse më dukë si një shumë interesant më dukë, do të thoni pse, dhe, sepse të marsh një copë drase, dhe prej një copë drase, për shumë të kryosh një artë, në ta nuk ka pak, dikush e i djek ta, përshom, i merë për spira në atë kuptimin e me ndjes djarmin, dhe unë që ta përshom shkoj dhe mundona me a gjithë venin se qka me qili re, përshom, në këtë ras përshom që ja e këm zjes shkimtarin ton të mirë një orë pra kadaren, që mundona nuk e ka përësit as kushin, dhe të të veqe e bëj vetë pëse du me pasër në atelin teme, pra në punëtorin time është praktikisht. Nuk kemi bërë mense, atëherë kemi mendu si me dalë prej burgut, a do dalë me ajo. Se kanë qenë kohë të fështira, vitet 80-a, 90-a, për shumë dhjetë që Kosova ka kaluna për një, disë që me thanë, dhe një të merë, dhe. Dhe ne shumë kushje lishmi i dohanin, e kemi pas lanë do, veç le dohanin, le diçka do thotë, me mbajtë vetën pak ma shneqë, me di me, po se do dalë me gjallë, kjo është një nga njerë fatet. Thotë se shumica e punimeve të ti janë në dru qërshie. E kam një që sjellë regullisht, edhe më furnizon me dru, me trupa. Trupin e më marë që e ma dërgonaj me njerë të në sharë nga terë, ati e aje di faktikisht, 102 cm drasat i qanë, mi bje drasat në, pasaj unë e i teri, dhe më varë si shprej formatit, qysh del drasa, ka njerë më duhet e kërkom dikush në një punim pak matë madhë, du të me nëgjit, me shkurt me regullu të aman në bas të formatit që e dënaj, po zakonisht i baj që ta formatit që ka i gjanë, dhe drasa që i gjanë, me që ta adaptoj për shumë një që e sukurasit i kadares për shumë, edhe pse ka qëllu kështu i shtremë, se në tash do të qarotë, do të regullotë asane, dhe për sëri e ka atë anën artistike, dhe mundohë mi a gjithë, dhe ta manë si që duhet, dhe nga të gjitha që ta janë qërshije, dhe me prjeshtë të Ferizajt vjetër është të paj, që edhe kjo është i paj, edhe dru paj, qërshin mas shumë të, a i në mes dora për shumë lojtë blinjë, por nuk ta je portë dhe atë shkëllqimin, dhe është paja dhe qërshia janë ma, sidomos qërshia e ka një farë njyre pak ma ndryshe, ma ka njerë di me të adhë një njyre të kuqërem, për të vetë do njyre atë je, për qërshin ma shumë të e preferoj qërshin, edhe
nuk ja jek lëvor, nuk do të mundohem me dha me kornizat e veta të dronit. Mjeshtri i pirografis me profesion ka qenë mësues i gjuhës angleze. 36 vjetë ka ushtruar këtë profesion në disa prej shkollave fillore në Ferizaj dhe Mëgjer. Ai u pensionua para 2 vjetësh dhe thot se tash më shumë ka kohë për të punuar vepra arti. Pa i shpesher edhe me shoku, aso ne bisedojmë, ma ka ndimu pak edhe. Pa i mas tina në tepër ekstreme, di me thonë, s'paku një rrymë me pagu, s'paku një bërlok, një telefon, një televizor, do thotë, gjitha këta janë shpenzime që gati domosdoshme të shtëpisë janë edhe. Pa i një punim me të ardhë mujtë, dy punime, do thotë, ta lethonë pak edhe. Se për një me gjendje, u bo bajate të përmen, këtë pensionistët të përmen, pensionet, s'o pension, 200 euro nuk o pension, 300 euro nuk o pension, o një ndime dhe një lëmosh edhe. Si do mos t'i kur e ki edhe një maturant, apo një shkollës mesme, për shumë, një fëmi, atje, pa hajde që me bo me pi duhanin, për shumë, 100-200 eurove sigaret e ti merë. Duhanin, jo, atë, kafët, jo, që jemi ishë dalë dikur, kur kishë pak ma tepër, dhe, vështirë është, po thamë, nga njerë, kur vjen dikushi, me kur porosit, është, vërtet është kënaqësi se ja gjon venin me një herë edhe. E merr një 50 herë, e merr një 100 herë, e merr një 20 herë ka një herë edhe. Ja gjen venin shumë lehtë edhe. Kjo është se mënyra e jetuarit ka ndryshuar tash. Ti s'u shkon më me një por pantoll për pantollona që kemi shkuar në tunera, apo me një këmish, me një xhimper, me një sa ton vitin. Tash e gjen edhe kjetë shtrejtër, kjetë lira, Artisti ka realizuar një sër veprash të frymzuara nga tematika të ndryshme, duke ju përshtatur edhe kërkesave të klientëve. Në punimet e tij, 67 vjeçari ka përjetësuar edhe figura të njohura publike, si nga Kosova, Shqipëria dhe Mëgjer. Detajet më të imta të karaktereve që portretizon e veçojnë Xhemel Ismanin si artist. Kjo ka bërë që punimet e tij të zënë vend edhe në shtëpitë e ambasadorëve e figurave politike ndërkombëtare që kanë shërbyer në Kosovë.